Përshëndetje nxënës të dashur, mirë se po takohemi në lëndën e gjuhës shqipe nga unë arsimtarja Shtipe Gashi Rama. Nxënës të dashur, gjatë kësaj ore do të lexojmë një ditar i cili ndryshe thirret ditari i Gregut. Pra, rezultatet e të nxënit për orë mësimore janë lexon tekstin e dhënë, analizon subjektin dhe temën të teksti lexuar, dallon për emrat në tekstin e lexuar. Kurse si fjalë kyçe kemi për emri, Gregu, kositje. Tani nxënës të dashur e lexojmë tekstin e dhënë. Unë i thash Rolit të fillonte për ta kositur barin derisa unë të pushoja në hije, duke menduar për rritjen e biznesit. Ati si pëlqeu propozimi im, a i tha se kishte biznes të përbashkët dhe se duhet të punonim sa unë sa ai. Unë u befasova, kositja barit ishte ideja ime, nuk ishte ideja ti. Prandaj, unë duhet të isha një farë shefi e jo partneri barabart me të. I thash Raulit se dikush duhet të punoj e dikush të mendoj ti mbledh parat. Mere me mend, veç për ka që u hidhrua dhe e la punën. Ta dini, nëse Rauli më kërkon do një referencë pune, do t'a shkruaj një referencë negative për ta. Nuk më duhet ai, kur biznesi të lulzoj, do të kem 100 të tilë si ai. Mirë po, ndërko duhet t'a kosis bari në oborin e zonjës Kensfield. Unë e ledzova do racakun për përdorimin e kositës elektrike të barit, e ndeza motorin, a i njësi të punante. Në tekstin që lexuam nxënës të dashur, i pa disa fjalë të ngjyrosura me të zezë. Atëherë, çfarë janë ato fjalë me ngjyrë të zezë? Fjalët me ngjyrë të zezë në tekstin e lexuar janë për emra. Tani nxënës të dashur, në vazhdim do të shohim se cilës pjesë të ligjëratës i takon për emri. Pra, për emri i takon pjesëve të ndryshueshme të ligjëratës. Por, sa lloje të për emrave kemi dhe që është për emri, do të shohim në vazhdim. Për emri është klasë ndryshueshme i cili zëvendëson emrin dhe shmang ose përjashton për sëritjen e emrit në fjali. Gjithsej, kemi 7 lloje për emrash dhe ata janë për emra pronor, për emra vetor, për emra dëftor, për emra pyetës, për emra lidhor, të pacaktuar, dhe për emra vetvetor. Për emër quhet ajo pjesë e ligjëratës që tregon në mënyrë të përgjithshme pa emërtuar frymor, sende, tipare ose sasi të pacaktuara. Kuptim konkret për emri merr në kontekst në kushtet e ligjërimit të lidhur. Karakteristik për emrat është funksioni jo tregues e jo emërtues. Por, cilët janë llojet e përemrave? Pra, nxënës të dashur kemi këto lloje të përemrave: përemrat pronor, përemrat pyetës, përemrat dëftor, përemrat vetor, përemrat lidhor, përemrat e pacaktuar, përemrat vetvetor. Por, çfarë janë përemrat pronor? Përemrat pronor janë fjalë që tregojnë kujt është një send, pra pronarin. Janë për emra pronor, e kujt është kjo shtëpi, e imja. Për emrat pronor kanë kategorin gramatikore të vetës, të gjinis, të numrit dhe të rasës. Për emrat pronor kanë dy lakime të veçanta, kur përdoren më vete dhe kur përdoren si përcaktues të emrit. Çfar janë për emrat dëftor? Për emrat dëftor tregojnë frymor, sende, atipare, pranus e larg folsit. Për emrat ky, kjo, shërbejnë për të treguar sende a frymor që ndodhen afër folsit. Ndërsa, për emrat i atil, i këtil tregojnë sende a frymor që dalohen larg folsit. Për emrat dëftor përdoren të pashoqëruar me emrin. Për emrat ai, ajo, ata, ato përdoren si për emra vetor edhe si për emra dëftor. Por çfarë janë për emrat pyetës? Për emri pyetës përdoret për të pyetur për frymor
Asende, dalojmë dy loje të përemrave pyetës, të ndryshueshëm, kush, cili, sa, ti, sa, etjer, dhe të pa ndryshueshëm, qfar, që, se. Ka që ishte nëzënës të dashur sa i përket përemrave, në fletore pune, keni detyrat e shtëpis në faqe 44. Ka që ishte për sot nëzënës të dashur, ju falenderoj për vëmendjen, mirë mbetëshe.